Rishet e shiut ja kalon vendin ditëve të ftohta duke bërë që situata e përmbytjeve në Durrës, veçanërisht në njësitë administrative, të shkojë drejt përmirësimit. Ujë është rrequr nga banesat dhe tokat bujqësore, por kalon pas dëme të konsiderueshme. Të shumta kanë qenë vizitat e titullarëve, por edhe të përfaqësuesve të opozitës në zonat e përmbytura gjatë këtyre ditëve. Ndërkohë, kryetaria e bashkisë Durrës, Emiriana Sako, ka njoftuar se ka nisur vlerësimi i dëmeve me qëllim dëmshpërblimin e banorëve. Po kështu, sipas kryebashkiakes, në bashkëpunim me qeverinë shqiptare do të vijë puna për një plan investimesh infrastrukturore do të shmangi dhe të ardhme përmbytje të tilla. Ndërkaq, gjatë këtyre ditve, nuk kanë munguar edhe deklaratat e banorve që kanë psuar dëme nga përmbytjet e viteve më parë, të cilet ende nuk janë të mshpërblyer. Se radhën e parë më prishin, 2016, kur erdi, më prishin komplet, asë një lojt dëmshpërblimi.